Shoqata Vatra në Toronto, Kanada, organizon koncert madhështor me rastin e 107 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë, me datën 28 nëntor 2019 në orën 7. Në këtë darkë sole me kushtuar pavarësisë së kombit do të ketë mysafir nga Shqipëria, Kosova dhe nga diaspora. Vatra si gjithmonë me plot dashuri ju fton të merrni pjesë, të festojmë së bashku si vëllezër dhe motra. I ftuar special nga Vendlindja vjen për ju Bilbili Veriut, këngëtar i mirënjohur Pëllum Brinca, i shoqëruar nga muzikanti Beku Xhelaj. Për rezervime dhe informacione kontaktoni kryesinë e Vatrës në këto numra: 416-708-0286 dhe 647-680-0850.